Ndryshimet në ligjin për asistencën sociale nuk janë gjë tjetër, veç se arnimet e radhës që i bëhen një çështje shumë të rëndësishme për shoqërinë tonë, lindja e foshnjave. Patjetër që bonus i bebeve është një hap i duhur, i shumë pritur edhe prej nesh, por shumë i pamjaftueshëm për familjet e reja që përballen me shumë vështirësi në jetën e përditshme. Ne kemi një ikje me ritëm shumë të lartë të të rinjve dhe një plakje progresive të popullsisë, kur aktualisht 1/3 e popullsisë në vendin tonë është në moshë pensioni. Dhe përballë kësaj situate të rënduar të të dhënave demografike, shumë nëna të reja gjenden të braktisura dhe nuk stimulohen as pak nga shteti, veç stimulimit që bën propaganda juaj bajate e përditshme. Nënat e reja përballen me një varfëri dhe papunësi të thellë, ndërkohë që rritja e çmimeve të ushqimeve dhe çdo produkti tjetër vazhdon pa u ndalur. Asnjë mas dhe program mbështetje nuk merren për to, pra për nënat e reja, nga institucionet, por thjesht këto gra dhe vajza, që do t'i quaja vërtet sakrifikuese, konsiderohen thjesht si statistika për census. Të dhënat e fundit nga Eurostat, nxjerrin se inflacioni në vendin ton udhiqet vetëm nga çmimet e ushqimeve, dhe kjo rritje po bëhet e qëndrueshme, pra vazhdon varfërimi i qytetarëve. Rritja më e madhe e çmimeve prej 8.2% u përket ushqimeve, pasuar kjo nga mallrat, mobilim, pajisje, shtëpi dhe mbimbajtje me 6.3%. Nga ana tjetër, rënja e fortë ekonomike pasqyrohet tek ulja e ndjeshme e importeve. Treguesi si lidhet me dy faktorë. E para, kemi ulje të ndjeshme të kërkesës konsumatorëve, dhe kjo është e natyrshme, pasi pjesa e konsiderueshme e popullsisë po largohet nga vendi dhe këtu kanë ngel pensionistët edhe ne që jemi këtu si deputet. Faktor tjetër, niveli shumë i ulët i pagave, paga mesatare, është për të ardhur keq. Mos harrojmë pensionet e pensionistëve, sidomos pensionet e fshatit, që askush nuk i zëngoj, në fakt janë pensionet më qesharake që mund të ekzistojnë, por këtu justifikohemi me pensionistët e fshatit se ata kanë tokë, a themi, dhe duhet të vazhdojnë të punojnë akoma. Për mos të harruar asistencën sociale, që është në një nivel pothuaj për lëmosh. Megjithse tani keni nisur tetorin e lëvdatave, tetorin e gënjeshtrave, ndaj pensionistëve për t'i mbajtur me të mirë ata, me rritje lëmosh të pensioneve. Kemi një vend që po plaket me shpejtësi, ku çdo vit shtohen 15.000 pensionistë, dhe ju keni vendosur të indeksoni 8.6%. 8.6% në realitet përkthehet 50 lekë në ditë rritje pensioni. Po pyesim, a mund të blej një pensionist me 50 lekë shtesë pensioni 1 kg ish? Po fruta, po pagesën e dritave dhe të ujit, po një kafe në ditë, nuk duan të apin këta pensionist që janë vërtet sakrifiku si askush tjetër? Këto përgjigje të paktën të mundohet na jap Ministria e Re e Çështjeve Sociale, mbase ka ardhur me vizion të ri në krye të kësaj ministrie, ndryshe nga ajo që ndroi karriken. Kolegët majorancës, sot gjithnjë më shumë ekspertë huaj dhe vendas ngrenë alarmin për një rritje ekonomie të inkriminuar që bazohet mbi drogën, korrupsionin dhe mbi lavatriçen e ndërtimit. Ky sektor, pra ndërtimi, për llogaritet që së bashku me biznesin e pronave, kushtëzon deri në 66% të zhvillimit ekonomik të vendit. Vetë Instat, me statistikat që publikon, konfirmon se rritja ekonomike e vendit varet kryekput nga ekonomia e ndërtimit dhe nga derivatet e saj. Por unë do ndalem pak më shumë tek bujqësia dhe tek mjedisi, ku kontributi zhvillimeve në bujqësi në rritjen ekonomike është në rënje me minus 0.03%, ku në këtë sektor punësohen 20% e forcës punës. Pse kjo rënje e kontributit të bujqësisë në zhvillimin ekonomik? Po si mund të ndodhte ndryshe? Me një qeveri që krahas abuzimit të rënd me taksat e shqiptarve, guxon dhe fut duart edhe tek xhepat e taksapaguesve europian. Asnjë fond nuk do të investohet nga i partë
për vitet 2024-2025, derisa të zbardhen përgjegjësit dhe vjedhësit dhe të kthehen paratë e vjedhura nga abuzuesit e AZBR-s dhe oligarkët e biznesit të bujqësi. Europa nuk mund të toleroj naftën dhe inputet bujqësore për të mbështetur fermerët shqiptar, që t'i spostosh ato për interesat ngushta me investime pronash të biznesmenve në bregdet apo në destinacionet të tjera. Programi i par 2, i cili u përfshi në një proces hetimi nga strukturat europiane për kace, ishte 94.6 milion euro, në total nga cilat 71 milion euro ishin financimet bashkimit europian. Si pas të dhënave të Ministrisë Bujqësis, nga fondet e i par, në vitin 2018 u alukuan 20.6 milion euro, në vitin 2019 u dhanë 15.6 milion euro, 26.8 milion euro u shpërndan në 2020-ën dhe për vitet 2021-2022 janë dhënë 31.6 milion euro. Po shkoni dhe shikoni në fshat. Shkoni dhe shikoni fermat dhe serat e fermerëve. Zbrisni dhe përballuni me fermerët. Ikni në Fier, në Lush, në Divjak, ikni në Mallakase, Patos, Roskovec, në Korçë, në Dibër, kudo që të veni, do të përballeni me vjedhje dhe abuzime nga më të mëdhat dhe me fermerë që kanë bërë investime kolosale, por që kur nuk janë parë nga fondet e Ministrisë së Bujqësis, por këto janë devijuar në bazë të interesave të oligarkëve dhe të vetë qeveritarëve. Po kështu, abuzime dhe vjedhje në sektorin e mjedisit do të lidhen këtu me zjarrin pishporo. E dëshmoi situata e rëndë aty për 10 ditësh. Në fakt, kjo situatë e solli një të mirë, në thonjza. Ky zjarr na bëri që të shmalleshim me subashin e bashkisë. Pas shumë kohësh doli në mejdan dhe në vend që të mbante përgjegjësi për problemet që kishte në atë zonë, u hodh në sulm kundër banorëve dhe kundër pronarëve të asaj zone ku kanë përfituar toka apo pyje me bazë të ligjit për komisionin e kthimit të pronave. Reagimi për shuarjen e flakëve ka qenë i vonuar, megjithëse banorët njoftuan më njëherë dhe rreziku u bë publik shumë shpejt. Madje duhet thënë se forcat zjarfikse e konstatuan se ishte e pamundur ta fiknin këtë zjarr vet dhe kanë kërkuar vet ndërhyrjen në ajri. Një helikopter që keni vënë e keni në remont. Një 2-3 helikopter para disa vitesh i keni harruar sa hangar të Europës për riparim dhe akoma nuk po vijnë. E vetmja gjë që keni në gatishmëri të plot është charteri i Ramës. Por po kaloj përsëri tek subashi i bashkisë. A di çfarë bëri subashi i bashkisë ditët që kishte zjarr në Pishporo? Zbriti aty dhe i vuri në sulm që të gjithë. Kërkonte që të parët në fikjen e zjarrit të ishin pronarët që kishin përfituar toka aty dhe mos të ishte subashi i bashkisë. A thua që pronarët që kanë përfituar nga komisioni i kthimit të pronave do të vinin me duar, kazma dhe lopata që të shuanin zjarrin që ishte vënë në Pishporo. Madje, subashi bashkisë arriti deri aty sa t'i presionoi pronarët e atjeshëm, duke thënë që këta pronarë janë me vërtetime hipotekore dhe nuk kanë certifikata pronësie. Pra, si duket, bëhen gati që me ligjin e investimeve strategjike apo me ligjin shpronësim për interes publik, t'i grabisin këto prona, këtë zonë, që si pas informacioneve janë rreth 800 hektarë të djegur, dhe harron subashi që në kohën kur këta pronarë kanë bërë privatizimin në bazë të ligjit, vërtetimet hipotekore kanë qenë dokumente serioz dhe të lishme për arsye se certifikatat e pronësisë kanë dalë më vonë. Kështu që i takon hipotekës apo se u keni ndryshuar emra tani dhe i keni bërë si keni dashur, që të bëjnë rifreskimin e tyre dhe këto vërtetime hipotekore t'u akthejnë në certifikata pronësie. Unë ju bëj thirrje nga kjo foltore, të gjithë pronarëve të asaj zone janë të rrezikuar përballë këtyre hajdutëve që kanë përgatitur vërtet për t'u arrumbyer këto toka, këto prona, se s'kishte arsye ndryshe që subashi në një ditë të tillë, që në vend që të merresh me fikjen e zjarrit, të organizonin punën, merresh me pronarët e atjeshëm, me banorët e atjeshëm, që pas kanë përfituar tokat shumë ligjërisht, por që subashi nuk kërkoi
nuk kërkon tu anjo, nuk do që tu anjo. Pa tjetër, mos harroni se pasu bashit është gjithmonë kryeministri Rama, pasi ai ishte i përkthelur i Ramës. Ju faleminderit. Fjala, po, zoti Taulan. Nuk kam replik me kolegun Baçi, por ndjej përgjegjësinë të informoj